fillim. Ja, 10 në fillim, 5 në fund, kom thonë. Pajisim pastaj edhe me incizimet e këti kuvendi për me... Une nëse del që ashtu të shka të dush. Andën. Okej, okay, kështu, ndëru më deputet, më lejoni që në këta 5 minuta ti reflektoj disa elemente që më ndojën të rënsishme për këtë debat. E para, janë disa pasaktësi edhe devijime të cilat më duhet me i thonë. Ne, si grup parlamenton, nuk kem fol për bugjetin alokus, për shumin e bugjetit, po jemi duke folur për dështimin e qeveris në shpenzimin e bugjetit. Pra nuk mundet ministri Murati me ma deviju këtu me thonë na e kem rrit, që fse e ke rritën letër në regull, mirë po në raport me shpenzimin, vitin 2021 i ke pas minus 203 milion, në vitin 2022 285 milion, që nënkupton prafërsisht rreth 6 miliard euro nuk jënë shpenzu në komuna, në projekte kapitale prej ministrive. Unë për këtë e kom thirë interpelonset, jo për shumën e buqetit. Qështja e dytë, po lidhna tek një farforme ofendimin që jetu ja po sektorit privat, po flet ata po dojnë ka ndasht me i rritë shmimen, që ofse ti ki informata që dikush ka ndasht me qëllim, me rritë shmimen, duesh me qunë gjykata, jo me ofendu përnësus përndonësin më të më nështet sektorin privat, përshkak se s'ke bo asgjo për këtë kategori. Tek qështë tjera, po flasim për shumën totale të pagave, dikun rrëth rritja nominale e bugjetit për paga ka qenë 11%, kur krahasohet me rritjen e shmimit 40-60%, i bjen që djerëzit që punojnë në administratë shtetit kam posë zvëglim pagës, jo rritjet pagës, e njëjta vlenë edhe për inflacionin, që ose inflacioni ka qenë 18% dhe konsideruat që dykun një nëshvleshtu rrëth 200 milion euro, kjo nën kupton që ti tunke mos me i fut parat në pun, realisht e ke dëmtu e ke shvleshtu paran publike që është për 200 milion euro. Për trustin, që e patalo që jo i kum gabu une? Nuk e dija, në qofso fake news në regull. Pa po më tregëm se s'me bo bordin. Për qëfar arsye bordin e trustit nuk tjo duke e bo? Ose është qëlimi, ose është pazotësia që zden, zdeni, ose është do një me kopë edhe atë institucion, nësë më më një me kopë, në mes nuk ka. Të qështja tjetër, tek pagat, shqyqoni se une, ne, populli me ndonë që na, une kërë thrasë këtë interpelon, se thrasë me saksi milimetrike, bugjeti për paga sot është 745 milion euro, na po propozojmë që këj bugjet me shku në 916 milion euro, që i bjenë për mujtë që kanë mbet, jënë 85 milion euro, edhe po tregoj ku me i marë prej modrave dhe shërbimeve që ti vetë ju ke thonë, është luksi qeveritore i gjipave i kjerëve, meri prej modrave dhe shërbimeve, përshak se nuk preket struktura bugjetore, nuk ka disbalans bugjetor, nuk preket investimet kapitale, po veç rritet paga e punëtorve prej 105 dhe 129. Tash nuk është e kundërlidhshme rritja, pra po i referohet ligjit për menaxhimin e financave publike. Në rregull, po te ke lartë, ti ke dalë prej aty, te ke qenë koeficientin në ligjin e buxhetit. Dhe në momentin kur e ke qenë në ligjin e buxhetit, ti ja ke dhënë diskrecionin vetit dhe qeverisë me bën një me rrit koeficientin sa don. Nuk mund të tash me thonë s'po duan me rrit koeficientin, se e ke rrit për modra dhe shërbime prej 330 milionëve që e ke pas. Vitin e kaluar e ke bën në 493 milion euro, që nuk kupton as modrat dhe shërbimet nuk afektohen nga transferimi këtyre mjeteve tek pagat, pra tek rritja në buxhetin për paga, i cili është dikur rrëth 23% si mas numrave. Po e përmbylli pak me Armendin, me kolegun ka vetë vendosha. Po thot që une e kom thirë interpelonsen për shkak se po du me lëviz debatin prej verit Kosovës në tema tjera. Une debatin e kom thirë me 5 maj të këti viti dhe edin kryetari i kuvendit, disa herë kem shty këtë interpelonc, ka pas me ordin interpelonc a e për dekës për kryeministin, por nuk e kem bo përshkak se s'kem dasht dy e radhazi me prun këtë tim. Dhe e fundit,
Ju po bëni një krasim totalisht banal. Nuk ka këtu, unë nuk kom thirë interpelonës as për Viça, as për Lëp, as për vendimin e përparim Romës për 50 €. Unë kom thirë për 80.000 njerës që sot presin me pos një përgjigje për jush, sa do një të arrit një koeficientin apo jo. Relativizimi i temës tek vendimi përparim Romës për 50 € për qenë... Besnik e sakt pas ke qenë për 10 minutat, kështë që mojme të...